Soi divertida tani. Hajde. Kush nga çunat e përputhës të ka pëlqyer më shumë? Më ka pëlqyer. Po, që ti mund thoje, po, me këtë do isha lidhni ditë. Asnjë. Ai s'e rënë kodin. Jo, nuk e di. Jo, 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 jo. Jo, nuk është rënë, nuk është rënë. Si më nuk është rënë? Po se ti bën s'po. Po pse me gjithë ato çuna aty s'pas ka pëlqyer asnjë më si afër. Jo, po jo. Sa për të mbënë se. Nuk e di, mund të jenë ëndra e shumë femrave për imja dhe shiko, un kam intervistuar shumë. Janë shumë pozitiv, janë shumë djem të mirë, po nuk i shoh në atë këmbëvështrim. Okej, na flasim. Jo. Sikur ti ishe si publik, nuk po flasim. Sigurisht. Por, për t'i bërë qefin. Lëra? Për do.